Trajnimi i avokimit është një rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Avokimi nënkupton dhënien e zërit për grupe të marginalizuara të pazëshme dhe pikërisht këtu si ndërmjet se vihet në pa roli i shoqërisë civile ndërmjet grupeve të marginalizuara dhe të pazëshme në mes tek vendimarrësit, tek autoritetet e nivelit qendror dhe lokal. Trajnimi i avokimit është përgatitur në bazë të misionit të organizatave jo qeveritare, fushë veprimtarisë të cilën ata e zhvillojnë, në bazë të nivelit të informacioneve dhe nevojës së tyre për zhvillimin e fushatave avokuese. Në kuadër të këtij trajnimi kemi ofruar njohuri të përgjithshme dhe të avancuara mbi avokimin, ciklin e politikave publike si dhe mundësitë e përfshirjes së organizatave jo qeveritare në procesin e vendimarrjes drejt krijimit të politikave publike përmes strategjive dhe teknikave të avancuara të avokimit. Trajnimi i avokimit në aspektin tematik është ndarë në disa pjesë. Në pjesën e parë kemi folur kryesisht për trajtimin teorik dhe praktik lidhur me njohuritë e përgjithshme të procesit të avokimit. Kemi filluar me politikat dhe ndikimin e saj përmes politikave në shoqëri. Dhe në këtë kontekst vihet në pa roli i shoqërisë civile, i cili duhet të jetë shumë proaktiv dhe të luajë një rol konstruktiv në cilësinë e ndërmjetësuesit në mes të përfaqësimit të grupeve të marginalizuara dhe vendimarrësve drejt hartimit apo krijimit të politikave publike. Ndërsa në pjesën e dytë të trajnimit kemi folur për trajtimin teorik dhe praktik të avokimit, kemi filluar me konceptet bazike të avokimit, rolin dhe rëndësinë e avokimit në shoqëri, llojet e avokimit, rezultatet e pritshme të avokimit. Kur flasim për rezultatet e pritshme të cilat vijnë prej avokimit, janë duke filluar prej ndryshimit të politikave dhe praktikave të vendimarrjes nga autoritetet publike të nivelit qendror dhe lokal përmes ndërmjetësve të organizatave jo qeveritare, të cilat i përfaqësojnë grupet e marginalizuara. Në këtë rast kemi marrë shembuj të ndryshëm të cilët janë implementuar në Kosovë, por edhe nga vende të ndryshme të regionit edhe të Evropës. Kurse në pjesën e tretë kemi folur kryesisht për procesin e planifikimit dhe implementimit, gjithashtu edhe për monitorimin e procesit të avokimit. Kjo ka qenë pjesa më atraktive dhe kryesisht ndërlidhur me shembuj dhe raste konkrete të ilustruara nga praktika. Në këtë pjesë gjithashtu kemi simuluar edhe shembuj konkret përmes grupeve pjesëmarrëse nga shoqëria civile.